Ai s'ka ngelur këtu. Ne, se rren pra, se rren. E? Drenusha mirë e ke thënë sa. Turp e faqe ze që ajo nuk qëndron për veten, nuk mati qëndrim. Ja pra, se me ken kish dakord mali, po mali nuk po. Tuli me dy sy, ba. Ja, Drenusha mirë. Ja po tuli me dy sy janë. Ja po, Çu ka thënë? Po ta varë me një. Drenusha mirë dhe kjo e pranoi. E, kjo e tuli me dy sy. Jo, mos e ke Po, pranuar ti që je Po, e pranova. Arrogant. Ti është miushi, Njeri pa karakter atë ke pranuar ti s'ka pranuar ndonjë moment që je me Mirit. Dhe për më shumë me Mirit, e ke seriozisht? Ere, çat ngeli. Ja, Drenusha mirë, Drenusha mirë. Ja. Asnjë se ka thënë atë fjalë. Çat Ti nuk ngeli. mund të qëndroj për veten e vet. Kaq O, pa. askush se ka thënë, o mirë, se kam thënë sot Senaldo. Kaq e O pa. Senaldo, je të rrajt shumë, o Senaldo. Ajo Drenusha Mirit, o ignorant. Drenusha mirë. Provokimet. Se kam punë mirë. O mirë, parë zotin. A po më qetëson se jam të pas frikë nesër. Po mi Juela e ka pa publiku si po shkatron Servilin, ma marrë nga familjen, shumë dora e vërtet. Hajde, Majola. Shumë e vërtet, si shkatron ti familjen e ka pa publiku. Qa është në këmbë, i jam thot tjetër për merë, pse qa është në këmbë? për shkatrim Pse qa është në familjesh këmbë, ti hajde tani, qarkullo. Për ribashkim familjesh, o për shkatrim familjesh, Juela. Juela, imagjino, e ka tregu vetë qa femra këtu mrena. Po, e kam tregu vetë. Ka tregu qa femra Si po ndihesh Juela? Ka tregu qa femra është, si s'vjen zorje. Po ti e ke tregu veten si ta Ai uli burri martum, dignitetin ai, s'vjen ajo? turp nga a? vetja, me. Dashuria e Burri fortë. martum, a? s'vjen turp nga vetja. Dashuria e fortë. E luftove dje. Sa turp. A e luftove dje? Jo për të gjynaf. Qa luftove dje? Sa e Bibiron. turpshme jemi. O bibiron. Qa luftove? Qa e O, gashme Bibiron. po është i përlojë. Bibiron. Luftove. As vjet turp me, kujton O, se do të djalë, dëgjoj qa njëri këngë kur luftove dalësh ti jashtë. dje? Ha? Për t'i bërë me ndryshu Duke tregu mendim këtu që shkon mbrapa asaj. burrit martume nëse do Që të dëgjoj thot njëri unë këngë të kur nuk jashtë. rri afër asnjë njeriu. Po turpëron veten, Dhe me. pranoj sfidën. Normale Pranove me se sfidën sfidësh. prishe për 2 Sfidësh. minuta. Po ti pse ke Ah, pranu nuk e sfidën ti me Artan bëri. Kolën? Nuk e bëri Ha? për t'i demonstru Që ka publikut tregu këtu çfarë. mrena manjak, Që pislluk, ordiner, ofendimet një pasjeshme, ty të ka Po ullë ti ka qa bosi ofendimesh më ke ty të ka bo mu? përmend familjen e imaj. kush më ka përmend Aja, mo? aja ty të ka përmend babën, ai që O ke njeri i dashur, baba im anë Terezi, s'jam si ju, baba im anë Terezi. Po ti që më ke përmend Ka përmend babën, ai ty e në mrija ty mu me kutim atë. Ti që më ke përmend, femër e keqe, e fëlliqur, e degenerume. Femër e turpshme. Ë? Mbrej mu me Artan Kolën të ka trajtu si letë. Jo, jo, kush rri me Artan Kolën? Po ç'ke më valla, po ti shif. O, shif Zërë, grun Po tani. me të rriti, me atë, po ti je tur, je tur bërë me atyre. O, U paktën me atë O, dhijem, shif po për grun çështje që i këtu rrite, mrena. që i rrite ngjita ai kështu. Përmend valla. njeri mu në anën Ai babës, që si ajo s'bën që ai me e po ty, dhe kështu gjithë po turp nga s'ma vete. afro. O, Ditë shif turp nga pra vete, grun shi me tani. qa njeri u rriti. Marina, Shi me qa njeri u Marina, rriti, gruaja me ime zgjet turp nga është, vetja, o, me. Marina. Nuk vjen turp nga vetja, me. Shive çaj botë mron. E Ai kupton sa e ke ul Rogerti që i veten, rrite me. ngjit, që u fërkonte E ke- kështu. e kupton sa e ke ul E pes që u veten, me. fërkonte. E ke ul me E pes që i Rogertin, e ke fërkonte ul me Brikenën. Artanin. Që Me llumën e rrite shoqërisë Brikena po mos u afro, se e ka Po besim me u kë afro rrit, meshkujt. thuj kush je. E, ai Ashtu Pepo. dallohet robi, më thuj me kë rrit, them kush je. O bibiron. Kujtoni se po të shohin nga jashtë me admirim, ë? Në atë që po Selina tregon, tha, se normale me diskret një sekond nuk risha me Mirin aty, një sekond do t'isha me vrap. Tregon këto vlera që po tregon. Se e dija shumë mirë që e bëhet Zi punë. turp nga vetja. Në fakt duken vlera. Do shohësh turpin, e di kur do shohësh, kur dalësh. Po, a? Kur Si kur dalësh e ke dalë jashtë sigurt. fare. Atëherë do shohësh dhe i bish pishmanit. Si, për Deri jashtë. atëherë merru me atë burrë e martun, inshallah nuk e njeh dhe jashtë. Me te, me atë që po Inshallah rrite me nuk e njeh dhe gruntate. jashtë, se këtu e adhuron Me atë atë. që po fërkonte me gruntate, Këtu e aty të e adhuron. pa me sy ti. Këtu e adhuron atë. Po po, aty pa fërkonte ai. E pe, gjithë po e rrite. E pe, e pe veti Po edhe le ti si kokën idiot. pas Rogertit. Si idiot me biron ngojtur në Goca çu si. 30 vjet. Si idiot. 30 vjet S'ke goca turp. po le kokën mas Rogertit. S'ke turp. Po Artan, nuk më bën punë provokimet e I pa tyre. fytyrë, qa bë? Ti për mu ke Po marrë s'është punë. provokim ajo, është Ti ajo për ishte mu ke marrë tamam. punë. valla. E di çfarë po pres nga ty una? Po. Thush ndaj fjalë tjetër e të nxjerr me zarf të zi. Po. Do.